Brondalinjes, a te shka duhetën, do më nuk në mbetet bosh një. Nga shka istet të tjerë, ndonë se jo kampion. Në munges të një klubi që ndërë të shau, ku ti ishte aktivuar e gjithë dhe vitëria shajstike, vetë kuptohen vështërsit dhe puna titanike e kryer për realizimin me sukses të këti kapitulli. Pak a shumë e një nga gjërë mund të thuhet edhe për numrin e pafund të pasqyrave të rezultateve në aktivitetet kryesore kompanisë. Që harmonizoj bukur shahun me letërsin. Fërnje e ti proverbiale e mati nuk është projekt, u bëhe famshme. Fjallën e ka shahisti apasionuar dhe profesori talentuar e letërsis, Adriati Kalu. Dikush tjetër duhet e kështë e bëndi këtu në tribunë, që ka dhënë shumë lojtë të bukura, që ka qenë një shahis shumë cilësor, por unë jam këtu vetëm në cilësin e redaktorit të trahar të librit, të hartusit të paradhënjes të librit, dhe të një dashamirë si të jashtë zakonshëm, që nuk do të ndërroja shahun me asë gjithë tjetër në jetë. Ma tjetë, me qenë se promovimet e librave artistik dhe sportiv, nuk duhet jenë festa ceremoniale, akademike, por duhet jenë edhe paksa të gëzuara, këtu do të them dy episode që kanë lidhje me shahun dhe të cilët i kam përmendur në një nga librat e mi. Kur një gazetare më pyeti në një intervistë cilat janë hobet e tua themelore dhe pasionet e tua themelore, i thashë shahu dhe kritika literare. Në shmardhënje i vendosë ato me njëra tjetërën, kjo pyetje më kujton një përgjigje të shahistit të madhë rus Taimanov, i cili ishte dhe pianistë edhe shahisti i shquar, grossmaster. Dhe kur i bërë një pyetje dhe i tanë, këndo më shumë, pianun apo shahun, a i përgjigjë në një mënyrë aforistike të manitshme. Ishte një kalorës i cili kishte dy kuaj, një kalik ishte të bardhë me një bull të zezë, dhe një kalë e kishte të zi me një pull të barë. Kër i dhjithë të kalit të barë, i kujtohi fluturimi i kalit të zi. Kër i dhjithë të kalit të zi, i kujtohi kalorimi me kua kalin e barë. Dhe në këtë mënyrë, a i të regoj se që është shahë. E përmënda këtë faktën, sepse shahë ndonë se është një nga lojrat më të vjetrat i njerëzimit, ndonë se ka 3.000 vjetë që luhetë, është gjithnjë një loje dashur, është gjithnjë një loje gëzushme, është një loje e cila ju ka dhenë jo vetëm lumëturi hedonistike, si shonë grekrit e lashtë, dhe me tënë lumëturi në lojes, por ka brënda elementet të artit, ka brënda elementet të shkencës dhe ka të gjitha elementet e një sportisti. Brëndaj, kjo loje e shuditshme, kjo loje e madhe, kjo loje që s'nje uniformitet, kjo loj për të cilin kanë folur, filosofët më të mëdhenj të njerëzimit, shkrimtarët më të mëdhenj të njerëzimit, poetët më të mëdhenj të njerëzimit, do të ketë një të artë më të madhe dhe nuk do të shduket kur, sepse të gjithë ju që jenë në këtë salë, qofshin sahish, qofshin familjarë të shahistëve, e dini fort mirë atë përradhën e mbretit që me të burgosurin që kryoj lojnë e shahut. Unë dëshëroj të them se në ditët tona, shahu është kryer në një nga lojrat më intelektuale dhe më popullore të njerëzimit. Atë e quan në një rang të tillë shahistët e mëdhenj, të cilët me të drejtë në literaturën e viteve të fundit të që nuk krijon skandale, është një lojë e cila çuditërisht i ka dhuruar sprovës të mëshme të ekonomisë së drejtë, ku kanë arritur të shiten dhe fëmijë dhe lëra më të mëdha njerëzore. Në shah nuk mund ta shes njëri mendjen, në shah nuk mund ta shes njëri dinitetin, dhe kjo mua më ka çuditur dhe dua të shkruaj një studim për këtë çështje, se si shahu nuk përfor që kam betur i tiltë shahu, kjo nuk është vetëm për merit të lojës. Kjo është këtu në Shqipëri edhe për merit të njënëse që e kanë luajtur, e kanë putur, e kanë shpërdarë dhe e kanë kultivuar atë në shtresat i gjera të shqiptarë. Do të kujtoj këtu jotërin e madhë të filozofisë, të logikës, Bujan Hoxhën, i cili
duke qenë një njeri me autoritet, ju ka dhënë ndihmë atij jashtëzakonshme shahistëve edhe nga problematikat jetësore që ata kanë pasur. E pra, këta njerëz u shqyen shamu shqiptar, po ju vetëm shamu shqiptar, ata ju thanë njerëzve të tjerë që në shah juve duhet jeni të edukuar, ju duhet jeni të pastër, duhet jeni të ndershëm, duhet jeni pisnikë dhe duhet ta doni fort lojnë, por edhe njërë tjetëri. Unë përgëzoj me këtë rastë autorët e librit, të cilët në 20-30 vjetët e fundit në kanë kapur për mëngë kur ne luanim shah dhe në thoshnim, në mëje pak lojnë e shkryuar, sepse në ato kora s'kishtë as fotokopime që ndronin dheri në 12-11 natës, i fotokopionin lotrat dhe i putin në arkivat e tyre personale. Ne, me këtë libër, kemi të nderuar të gjithë shahistët veteranë të Shqipërisë, të gjithë shahistët e shquar të Shqipërisë, dhe guxoj këtu në këtë sallë, ku kemi edhe njohësit më të thellë të sportit shqiptar, një gazetar të shquar shqiptar, dhe shpikerat të shquar shqiptar, të papë përsëritshëm, se shahu shqiptar, me gjithë se për të nuk është investuar, ka patur më tepër sukses se të gjitha lojrat, se të gjitha lojrat që ka pasur vendi ynë në raport me vendet e tjera ndërkombëtare. Po i mbyll këto shënime me këto kujtime, këto vlerësime, me një urim për autorët e shahut dhe po me një shaka që e gjeni përsëri në librin tim Pema e jetës. Kur më pyetën që po si e gjen kohën për të shkuar në shah, atëherën i them drejtorit apo rektorit të qendrës time të punës se kam gruan sëmurën dhe shkoj luaj shah. Kur ishtë fjala që të dalë nga shtëpia dhe im shoqës me lë, atëherën i them, më ka thirrur drejtori apo rektorit për një fjalim dhe atëherën gënjej atë dhe shkoj luaj shah. Në të dy rastet më mbasë, sepse natyrisht gënjeshtra ka pasojnë në sajtë. Ju falënderit që më shkoj.